Kush e ka hitin e verës, Gjesti provokon edhe Eglin. Të tjerëve do ja dridhim. Gjesti, fituesi fenomenal i shtëpisë më të famshme të VIP-ave në Shqipëri edicioni i katërt, vijon që të jetë një nga emrat më të komentuar në vend. Sakaq, ai në një video të publikuar së fundmi në Instastory, shihet në oborrin e banesës në Pavlan të Pejës, nën shoqërinë e qenit të tij. Gjesti ka thumbuar duke thënë: Kush e ka hitin e verës? Normal që unë, ka vijuar artisti. Kënga Veshu Ndrequ ka marrë mbi 75 milionë shikime për më pak se një muaj nga publikimi. Sakaq, Gjestin e kemi parë edhe në koncerte në Europë dhe së fundmi në Amerikë ku e ka elektirzuar skenën. Por menjëherë është bërë një lidhje me fjalët e Gjestit kur ishte në shtëpisë më të famshme të VIP-ave në Shqipëri edicioni i katërt, ku aty i thoshte Eglit ty të kam për qefi, pra që nuk e ngacmon. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.